Kisha katolike ka kërkuar kuvendit të Shqipërisë që të ndaloj me ligj glorifikimin e regjimit komunist në një letër drejtuar presidentit të Republikës, kryetares së kuvendit dhe kryeministrit Rama. Konferenca i peshkënore u bën apel krerëve të shtetit që të miratojnë një ligj që dënon krimin e apologjisë së komunizmit. Për më tepër detaj do të kemi në një lidhje me anë të Skype-it Dom Mark Pashkjen, zëdhënës i Kishës Katolike. Do Marku, të përshëndes, kënaqësi që jemi sërish në të bisedë drejt për drejtë së bashku. Mirama, jam shumë i gëzuar të jemi së bashku në këtë mramje. Faleminderit. Do Marku, nga më shkas propozimi juaj për kriminalizimin e apologjisë së krimeve të komunizmit? Eksakt, sigurisht që gjithmonë kur Kisha Katolike ndërmerr një veprim, aq patepër një akt publik siç është kërkesa drejtu presidentit të Republikës, drejtu kryetares së kuvendit dhe kryeministrit të Shqipërisë, bazohet në një studim të kontekstit në cilin jetojmë në një farë mënyre, edhe duke analizuar gjithë këto vite, 33 vite po themi të lirisë fetare, lirisë politike, e duke pas parasysh aspiratat në cilat shteti shqiptar dhe marrëshoqëria jonë dëshiron dhe punon për të arritë, sigurisht që vjen një propozim i tillë i cili banner jo vetëm thjesht aty ne shtresave të cilat janë jo të pakta që kanë qenë përmjekur nga gjatë sistemit komunist, por besoj banner marrëshoqërisë dhe shtetit shqiptar dhe një farë mënyrë e rreshton atë me demokraci me çimentum evropiane ku mbizotrojnë liritë edhe të drejtat e individuale. Kryesisht ne kemi propozuar këtë ligjit cilë në fakt denon apologjinë e sistemit ku njës pikrisht bazu në faktin, sepse a ishte një sistem, po themi, i të mërshën dhe ki prush totalitar, i cili marë Shqipëris i shkaktoj një vujtje të jashtë zakonë që dhe pa përshushme, duke për njek, pa dyshim, po thuj se 95% të Shqiptarve, dhe duke i vendos në të hartën e zesë të popujve me të varfër në më të përsegutumë. Nuk do të harëm të gjarë kësaj periudhe, pikrisht u përshkatun, u burgosin dhe u internun pjesa më e madhe e asaj që ishtin elita e intelektuale, elita kishtare, klerikale, po themi, patadhin e komit shqiptare, në cilit qëndron të edhe në një farë mënyrët themelohe edhe eksistenza shtetit shqiptare. Mos harëm që një pjesë e madhe e firmëtarve të pavarësisë që jenë ekzekutu. Pra ndaj duke ba një shërbim në raport me historinë, por një shërbim në raport me të ardhmen dhe një drejtësi dhe një shërbim i mirë që duhet ba brezave të ri që të njohin vërtet atë që ka ishte dami i sistemit komunist. Duhet të evitojmë në një farë mënyrë edhe krimin e një neokomunizmi i cili shpeshherë reflektohet në situatat caktume dhe në kontekste caktume shoqërore dhe kulturore. Po, ndërkaq, një pyetje të drejtë për drejtë. Pse tani ky propozimi juaj, kur kanë kaluar 30 vjet nga ndryshimi i regjimit dhe kur Azi komunist nuk ekziston më? Pra është ajo që thatë, kemi të bëjmë me përhapjen e një neokomunizmi që përpiqet t'i japi vlera sistemit? Ish sistemit, Ish sistemit, exakt. Shiko, përpjekja Kishës Katolike në mënyrë të veçantë në raport me, po theme, një farë mënyrë denimin dhe denoncimin e krimeve të komunizmit, denoncimin asaj që ka përbënd dhe komunizmi nuk ka është diçka e re. Nuk duhet harrojmë se përpara pak viteve pikërisht brenda Kishës Katolike, Vatikani njohu, lumturoi dhe çoi në altarin më të lartë të ndërimit 38 martirë të cilët një farë mënyrë janë një form pasaportet për marë shtetin shqiptar, për marë shqiptarin pa dallim. Kështu që duke pas parasysh edhe hapat, në vitin 2006 shteti shqiptar me një rezolutë parlamentare ka dënuar krimet e komunizmit. Në vitin 2016 me 3 nanor, po shteti shqiptar në një farë mënyrë ka rehabilituar të gjitha ato figura të larta të klerit katolik të cilat u sakrifikun për dashtin për fejat dhe edhe në një farë mënyrë të denun vetëm sepse guxuan mendonin ndryshe të ishin të lirë deri në fund të jetës dhe qëndron si patriot vërtet. Tani besojmë se shërbimi më i mirë për shoqërinë aktuale pikërisht është edhe ky ligj, ky propozim, i cili duhet hartohet në një farë mënyrë për të qenë sa më paralel dhe avantguard edhe në raport me shoqëritë tjera europiane edhe në raport me Bashkimin Evropian, ku shpresojmë dhe përpiqemi të aderojmë sa më shpejt. Do Marku, në propozimin tuaj është vendosur barazia mes komunizmit dhe nazizmit apo fashizmit. Etikisht dhe historikisht, jemi në një qëndrim korrekt?
Sigurisht ne mëna projekt ligjit kena sjall modelin gjerman dhe modelin italian, të cilët në një farë mënyrë denojnë krimet e nazizmit, denojnë krimet e fashizmit, por përveç se denojnë edhe ato, domethënë, episodet e manifestimit të apologjisë në këtyre sistemeve. Dhe ne e kemi, po themi, sjallë si model, sepse jo vetëm ne, por besoj të gjithë shqiptarët e dim që ajo që anullën nga viti 45 dhe i vitën 90 ishte një farë mënyrë një gjenocid i ashpër ndaj gjithë shqiptarëve. Nuk duhet harrojmë që familjet tëra intelektuale, një pjesë e madhe i njerëzish të cilët kishin studiu në universitetet më të mira të Evropës, njerëz që përbënin vërtet atë elitën kulturore, intelektualet e vendit tonë ishin përsekutuar. Shqipëria u kthye në një farë mënyrë në atë burgun në qiell të hapur ku vetëm nëse mendoje ndryshe akuzoje si ke menu pa ditë se çka ke menu. Kemi qenë nivele të tilla dhe nuk duhet harrojmë. Prandaj që ne kemi pas edhe po themi këtë fakt që me të vërtetë nuk kemi pas një shtet që ka agresuar, domethënë ka sulmuar dikën tjetër, por në fakt kemi qenë shteti i cili a shtyn armikën për një për vetë vendin tonë, edhe pa diskutim nëse në një farë mënyrë të marrim dëshmit, bëhem një analizim konkret të realitetit atëherëshëm, nuk besoj se ka një diferencë pavarësisht shifrave, sepse Gjermania apo Italia ishte një vend më i madh në popullsi, por logjika e njëjtë totalitare për një se ishte pothuajse e ngjashme, dhe prandaj ne kemi sjell këtë po themi paralelizëm edhe këtë shembull në mënyrë që edhe ne në një farë mënyrë të evitojmë të gjitha ato rreziqet që mund të shkaktohen prej kopjimit në parim të një modeli të tillë totalitar. Do Marku, unë falenderoj për bisedën dhe uroj që kjo nisma të gjejë mbështetjen e durë.